Duhet me falenderu shumë fshatin e ju, fshatin Skifteraj, që ka pas barna e kanë rezervu ata para luftës, do me thonë ai këshilli i fshatit, kanë tubu barna, gjitha llojt e barna i kanë pas. Kanë pas edhe asi fasha, unë se kuptoj fort mjekësinë, që ju leshin për thyme ashtit, ganimeti ka pas, po, edhe asi kanë pas, gjitha i kanë pas. Do me thonë aty, kontributin më të madh për barna ka dhënë fshati Skifteraj. Ka pas barna, kanë pru edhe pi fshatnave tjera ka pak, po gjitha barnat me shumicën kanë pi Skifteraj. Do me thonë ata i janë organizu ma herët, kanë bo gati se kanë po që do të filloj lufta. Unë jam konë fëmijë edhe më kujtohet kur i nxershin prej dhevit kacat e turshijave me barna. Kush ka mledh pare për mu ble barnat që i nxerrshëm asanej pi tokës, se barnat janë konë të varrosta në tokë. Barnat për para kush kanë mbledh, janë konë tonë, udhëheqës të katuni Kadria, që ata shajnë komente Kadria Fazlaviqe, Ademi Gustav Madhës tonë, që kanë mbledh paret për barna, atëherë para lufte. E që ato barna janë varros këtu ma ndejnë stupën? Ka pas barna, mos të që s'ka pas. Ka pas, po do jo, thoshin s'un i kanë gjetë. I kanë hup tragin pak, i kanë shtinë në dhe, s'un i kanë këqyrë dikur. Qështu thoshin se s'ka pas. Ai djali Elezit të katunit tonë, Pingillanit, Gafurit Hisnis, ja kështë pas do barna në Ngillan, ka qillu. Atër nata o kona, në këtë qëtu. Edhe i ka pas po do barna ato shumë të mira, ai pis ka pas barna tonë atë kohë, na i ka pas qu, edhe i kum pas thonë, na ke qu barna, tha, po, tha, unë e kum thonë veç pare pak, a mi u pas zonë, tha, ati që ato barna, tha, ish pushkatuaj në atë vend, edhe këto sende janë konë, se këto nuk o konë letë, kuj qënë të barna ti?